Me siguri, zonja Gji është në relacion me atë që tha Zoti Haradinaj, apo? Jo, në fakt, sa i përket Zoti Haradinaj, me siguri do të flasë Ministri Financave. Zoti Quni, apo? Lejoni që ti referohem fjalës deputetës Eliza Hoxha, e cila për momentin nuk është në këtë seancë me gjitha të. Ajo foli për deklaratën e nënshkruar para ca ditëve në Bruxelles, dhe më lejoni që të theksoj disa gjëra. Së pari, për herë të parë, çështja e personave të zhdukur po trajtohet me prioritet dhe seriozisht nga Qeveria Republikës së Kosovës. Në nënshkrimi deklaratës për të zhdukurit e bën Serbinë përgjegjëse për krimin e zhdukjes me forcë të qytetarëve tanë. Për herë të parë, pra, përmes një dokumenti zyrtar, Serbia pranon krimin e bërë dhe obligohet që të jap informacione për varezat masive ku ende i mban qytetarët tanë. Por po ashtu, obligohet që të mos pengoj gërmimet si që ka ndodhë në vazhdimësi. Pra, me atë deklarat, Serbia pranon krimet shtetërore mbi popullin e Kosovës, mbi qytetarët tanë. Për mua është e papranueshme që në këtë foltore të kuvendit, një deputet i kuvendit të Republikës Kosovës, në këtë rast zonja Hoxha, thotë që Serbia apo Serbin nuk e obligon ky dokument. Kjo është e papranueshme sepse kjo është ajo që dëshiron Serbia të dëgjoj. Pavarësisht që e kanë nënshkruar, është kjo çka i pëlqen Serbisë, që të mos obligohet nga një deklaratë që e ka nënshkruar presidenti i Serbisë. Është e papranueshme po ashtu që në këtë foltore të kuvendit të mos njihet kontributi i jashtëzakonshëm i qeverisë në përgjithësi për adresimin e krimeve të luftës. Sepse si që jeni ndjeni, ka pasur përpjekje nga qeveritë e kaluara, kur ato janë udhëhequr pra nga PDK-ja, nga njerëz të PDK-s, që të amnistohen krimet që Serbia i ka bërë në Kosovë. Dhe unë me lejën e kryetarit kuvendit, ndonë se nuk i kam minutat në dispozicion, por uroj që të ma mundësoj, minutat shtes në mënyrë që të dëgjoj vetëm një deklarat që e ka dhënë... Kim, as pozitiv, as negativ. Me qenë pozitiv, tash po jem shumë i drejtë për drejtë. Për krimi luftës e kësha dënua si njëri. Me që me pasë në dorën time, fëqin time pëse... Tash une, do të ashtë pjegoj. Amnistime të kësha bëllë për pone tjetër. Se për mu qmimi, maj mandi luftës e liria dhe pavërsia. Rejtë të tjerat, jën pjesat i qmimi. Dhe shumë popën në botët i në marveshën të shtetërore. Po është interesant të dëgju. Me qenë pozitiv, tash po jem shumë i drejtë për drejtë. Për krimi luftës e kësha dënua si njëri. Me që me pasë në dorën time, fëqin time, pëse për them. Dhe kjo kushka i amnistibile kësha bëllë për polen tjetër. Se për mu qmimi, maj mandi luftës e liria dhe pavërsia. Kretë të tjerat, jën pjesat i qmimi. Dhe shumë popën në botët i në marveshën të shtetërore, të pa që kështu, ka po marveshë amnistime të tila. Mire kërë i kemë propozun kuvendin e Kosovë, disa kanë... Pra, Hajreddin Kuqi, ish ministri drejtësis, flet për amnistimin e krimeve të luftës. Pra, këtë qasje e kanë ndjek qeveria kur është udheq nga PDK-ja. Këtë qasje e kanë ndjek edhe Hashim Thaqi sa ka udhequr dialogun me Serbin. Sepse ju e dini, po të mos u bëheje madhe nga mediat në Republikën e Kosovës dhe nga opozita aso kohë, ka pasur për pjekje të amnistimit të krimeve që Serbia i ka bërë në Kosovë. Po, juridikisht, krimet e luftës nuk amnistohen, nuk parashkruhen, por politikisht ka pasur për pjekje serioze për të amnistuar krimet e luftës. Prandaj, Serbia është shfajsuar në kohën kur ju keni qeverisur. Ndërsa, tani, Serbia për herë të parë në një dokument zyrtar pranon krimet që ka bërë në Kosovë gjatë periudhës së luftës, krimet ndaj popullit të Kosovës. Krimet e luftës, aktet e gjenocidit, krimet kundër njerëzimit. Ndërsa për herë të parë, Qeveria Republikës së Kosovës i trajton seriozisht. Edhe me themelimin e institutit, edhe me strategjin për drejtësinë tranzicionale, edhe me rritjen e prokurorëve shtesë në prokurinë speciale për adresim të krimeve të luftës.
edhe me gjykimin munges që ka filluar fatmirësisht të zbatohet. Prandaj, ju lutem që të mos flitë.